Luiz Ejllit, si askush tjetër, pritet në mënyrë madhështore në Kosovë, ku pritjet veçanti ka kushtuar edhe Abde Xharavina tek lokale I tij ku do të performonte. Ai ka qenë I tembushur full me ndjekësa dhe fansat e cilët kanë dëshirë që të kenë mundësi për të qenë pjesë e performancës së tyre dhe pse jo të tregojnë që e mbështesin dhe Kosova ashtu si Shqipëria Luiz Ejllit. Por ndër të tjera mund të themi se ata sigurisht kanë patur edhe fiksimin për të takuar një herë të vetë me Luizin. Unë nga finali, pa bjën të këtë gjutë e të zhakitja që të kjo është kështu, kjo është kështu. Apo, dhe këtë të këtë. Të pa që lirë.